studio Genc Burimin, që duhet jetë në një lidhje nga Franca, nëse nuk e paragjykojmë se smert vesh kur vinë, kur ikin. Dhe Adriana Kalaja e dim që është në Shqipëri të paktën. Mirëmëngjes të dyve, mirëserdhët. Mirëmëngjes. Nuk e dini se ka rritur zëri ju në tek të ftuarit tanë në këto momente, megjithatë po procedoj me pyetjen. Çështja është në këto momente. Tani ka një gjë të pakuptimt në fakt tek mënyra se si prokuroria dhe gjykata kanë marrë vendimin e masës ndaj Berishës dhe atë që po ndodh edhe me dosjen dhe llojin e akuzave që është bërë. Tani nëse marrim gjithçka që kanë thënë avokatët, duket sikur po hedh një teori konspirative që ka filluar të qarkullohet që ditën e djeshme. Duket sikur kanë bërë çdo gjë gabim pikërisht për t'ia bërë më të lehtë punën mbrojtësve të Berishës dhe për t'i bërë atij një nder tek opinioni publik duke martirizuar për padrejtsinë e radhës që i bëhet liderit të opozitës. Është kaq benigne situata apo e kanë bërë çdo gjë gabim pikërisht si bëhet më vonë për procedurat dhe thjesht duan të bëjnë sa më shumë dëm? Filloj me Burimin se besoj është një pyetje në kufit e lëmit politik dhe më pas zëri Kalaja për një vlerësim të kësaj që thash. Shpyti shumë e drejt i ka nga gjitha përmendimin tim skap në gjithi për të fëgjishëm sepse ka përshtypjen që skap është në vazhden e gabimeve procedurale që skap bën që prej kur është formuar. Do jap një shembull. Në rastin e dosjes Maltezi Bektashi Berisha skap ngatron ose qëllimisht ose kështu e ka si praktik po që është në kundërshtim me ligjet e Shqipërisë, ngatron dy nocione, nocionin e personit në nëhetim dhe nocionin e të pandehurit. Nëse di kemi pak qaste, rëndësia është semeltare të dy nocione dallohen në kodin e procedurës penale. Dhe dallimi është se kur je pandehur, në këtë rast, me të status, do të thotë që hetuesia, pra staku ka prova dhe mund të dukë arrest shtëpie. Pra në arrest shtëpie vihesh vetëm kur je pandehur dhe je pandehur vetëm kur ka prova. Në rastin e tanishëm, nuk është nevojë të lexosh 200 faqe, ndoshta në fikestare që lexuar, po që në fillim të dosjes thuhet që personat e fjalë janë në statusin e personit nën hetim. Pra, kjo do të thotë që vetë SPAK pranon që këta persona, për këta nuk ka prova, se për të kishin prova, do të ishin në statusin e pandehurit. Pra, që këtu fillon të besojmë çmenduria juridike, është një çmenduri juridike sepse tjetër fjalë nuk ka, e cila më pas në rastin e Berisha përfundon në lloj persekutimi politik. Në rastin e Zotit Maltezi është në jemi në një krimin e një shteti të së padrejtës në emër të shtetit të së drejtës sepse është arrestuar një person për cilin nuk është në statusin pandehurit. Problemi është se në këto kushte kush është mbi spaku. E fatkesisht, nëse spaku është në të gjendje të tillë sot, sot se dhe data pa dhe drejtësia që do të shkoj të gjykoj, është në njëtin e rast. Prandaj, duhet shpresuar që të paktën me këtë dosje, me dosje në Zotit Berisha, të shkoj dhe në fund, dhe në Strasburg. Mund të marrë shumë kohë, mund të marrë shumë kohë, por, jemi në një moment ku gjërat themelore të shtetit së drejtës dhe drejtësisë së Shqipërisë duhet të përgjuar. Zëran Kalaja? Duke u bashkuar totalisht me gjithë parashtrimet që tha Zoti Burimi, nuk diskutohet që ajo dosje ka probleme shumë të mëdha, probleme që lidhen, më falni, probleme që lidhen qoftë me anën proceduriale, po qoftë dhe me materien që në gjuhën e jurisprudencën themi me themelin që e mban këtë dosje në këmbë ose këtë ngritje të akuzës. Përveç atyre që përmendi Zoti Burimi, unë doja në fakt edhe për opinionin publik të bëja me dije se nuk jemi përpara faktit që
u bë gjithë kjo gjurulldi e madhe, u bë gjithë kjo, sepse nuk është pak të arrestohet një person, tek priste bashkëshorten e tij në raport, dhe gjithë media që i shërbejnë regjimit, ta shesin sikur ky po arratiset. Në fakt, ngatrojnë pozicionin e zëvëndës kryeministrave të tyre, të ministrave të tyre, të cilët sot tashmë janë në arrati, me disa persona të nderuar, të cilët në asnjë moment nuk kanë shkelur ligjin, të cilët janë thjesht përfitus të një të drejte të shkelur prej 45 vitesh dhe që gabimin më të madh ose fajin më të madh që kanë bërë, qof për Zotin Maltezi se është dhëndri i Zotit Berisha, qof për Zotin Berisha i cili është një opozitar pa kompromis. Kështu që unë në fakt e neverisa të tezën që e kam dëgjuar këto ditë me të drejtë e tha dhe Zoti Flavio, që gjoja se e gjithë ky lapsus i madh është bërë për t'i bërë nder Berishës, nëse ato donin t'i bënin nder Berishës, nuk e hapnin fare dosjen, sepse aty nuk ka çfarë të hapet, aty nuk ka asë për çfarë të tohet, sepse nëse do të shikojmë edhe afatet, është një kallëzim që daton në 2020-ën dhe mbasi e ke mbajtur një dosje prej 3 vitesh gjoja në hetim, ti shkon, kërkon masa sigurimi personal me personat që, si që tha për të mos u përmendur edhe më tepër, si që tha Zoti Burimi, me persona që ti nuk i ke kualifikuar as si të pandehur. Pra, me persona nën hetim, për cilët ligji thotë që do të vazhdoj hetimi. Kështu që unë e konsideroj e para si një goditje ndaj opozitës, e dyta mendoj se është për të shmangur vëmendjen nga gjithë kjo çfarë po ndodh në realitetin shqiptar, dhe e treta, personalisht mendoj se situata e Zotit Rama në lidhje me çështjen me Gonigal nuk është aq e qetë sa mundohet të na e paraqesin subjektet politike që janë të lidhura me pushtetin. E qartë, Zoti Burimi, si do ndikojë e gjithë kjo çështje tek opozita dhe cilat janë efektet që do të sjell në politikë? Për mua kjo është kurthi kryesor. Në këtë padrejtësi që bëhet në kuadrin e shtetit së drejtës, janë dy qëllime. E para është që të poshtërohet personalisht Sali Berisha, pra që të bëjnë të ndjerin tek ajo pjesë që është kundra Berishës në opinion, gjën më vulgare, më barbare, më të shumtuar që kanë stomak, dhe po shohim këto ditë këtë lloj zbrazi e shderdje, fjalori, shprehesh thuajse barbare, gjë edhe nga analistë në televizion, i poshtër, i ndyrë, maskara, që mua më shikojnë sepse të paktën spaku në shumë gabime që bën. Në fund fare kush e Fletësirja, ajo komunikat e parë thoshte nota bene, shënojeni mirë që çdo person nën hetim është person i konsideruar si papafshëm deri në gjykim ose dënimi final. Pra kjo është ajo që më vjen keq nga ana se thuash mediatike. Pra gjë e parë ishte poshtërimi Berishës. Gjë e dytë, është kjo që thonë juve, që lidhet me këtë që thonë juve, ishte pikërisht për të handikapuar, se s'kam tjetër fjalë, aksionin opozitar, që do thotë që si me një terren të lapsit ose me një rrahje duarsh, kjo pozitë që ishte 100% e orientuar drejt kontestimit të praktikave antidemokratike si të parlamentit, ashtu dhe qeveris, miqin të dhuarve, opinionit tani, qëndrimi opozitës të orientohesh ka kundështimit të spakut, ka kundështimit të drejtësis. Ky është qëllimi. Dhe shoh me shpresë që opozita nuk ra, nuk po bie në këtë kurs. Të dyja krahat, si thua, sot ke PD-ja e Berishës, është Berisha dhe Basha, edhe më falë dhe Bardhi. Të dy kanë treguar që drejtësia të vazhdoj punën e saj, ai do luftohet me mjetet ligjore,
por nuk është kjo e mërëtishme, mërëtishme është vazhdimi i aksionit opozitar, që ju nuk besoj fare se kjo aksion opozitar do zbehet, për kundra zi, do shtohet dhe më tepër, sepse në këto kushte për bëhet salutare, pra është shpëtimtare për opinion publik, që të ketë një opozit, komplet angazhuar në rrugën që ka nisur, sepse përra kjo opozit, kush dhe bëj? Shikoni sot heshtje shumë të gjatë të asaj që quhet Partia Demokratike Legale e Luizim Bashës, e cila është komplet e heshtur, siç që e heshtur ajo opozita e Luizim Bashës, edhe pas 14 majit, kur nuk e paranonte që pati vjedhje zgjedhjesh, ndërkohë që raporti i ose bejo dirit i e mbyllur gojën të gjithë atyre skeptikëve. Prandaj, për mendimin tim, kjo nuk do ndaloj, do të mbaroj me një tjetër ide. Qëtësimi im është për të ardhmen. Është për të ardhmen sepse, them, imaginoni që kjo opozit i arrin qëllim të saj, do më thënë në rrugë politike, bën të bije kjo mazhërancë me anë të tjedive. Dhe asë për 2025-ën. Pa tere, i bije që kjo opozit nesër e bërë mazhërancë, do të marrë në trashëgimi, do të trashëgoj, si shë mu të themi në thonjëta, të një të drejtësi, si e që është sot, që po persekuton politikisht opozitën. Edhe me të do të them që duat shoh në ditët në vazhdim, në javët në vazhdim, në muajt në vazhdim, një plan të vërtet të opozitës për reformim të drejtësisë. Është kapitale kjo, së mund të vazhdojmë kështu, sepse nëse po në gjithetarën, do i themi Berishës, ose Arigjë do jetë pjesë nga opozita në kryeministri, po si vazhdo këni juve me këtë drejtësisë sot, të cilët e kritikuat kaq gjatë dje. Pra, një projekt reform për drejtësinë, për mua sot të bëjë. Është kjo përgjigje e vetme e opozitës në këtë pikë, zotë Burimi, në gjykimin tuaj? Nuk është vetëm, programi nuk është vetëm drejtësia, programi është dhe ekonomia, programi është dhe rinia, programi është dhe mjekësia, është dhe edukacioni, prajarësimi, por me këtë që përshëmë sot, kjo drejtësi sot që pa pik kompleksi shkon dhe areston të fut në arrest shpi, në paraburgim, pa pik kompleksi shkon kërkon të në deputetit të parahitet, të marrë pasaportën, do të thotë që ka diçka që nuk shkon në drejtësi, është drejtësi politike, si ta kthejmë drejtësinë politike, drejtësi apolitike, kjo nuk është rolion, kjo është roli politikanëve, janë politikanët e opozitës, tre propozojnë sot një kundër reformë në drejtësi. E qartë, më lëni një pyetje tjetër, që lidhet në fakt me orët e para të nxehta. Nëse i referohemi rrjeteve sociale, komunikimit masiv, shumë njerëz e pristin që Berisha të thriste mbështetësit e ti të pranishëm në serinë e PD-s, me gjithë ai duket se zgjodhi një strategji tjetër dhe mblodhi avokatët e ti dhe jo militantët e ti. Nga ana tjetër, mediat pranë qeverisë kanë konsideruar këtë si një moment që tregoi që Berisha nuk kishte mbështetje. Disa e panë si një moment ku ai u tregua civil dhe nuk kërkoi trazira, por kërkoi zgjidhje juridike. Çfarë do duhet kishte bërë? A është ky kursi i duri veprimit flas në nivel personal, lëm pak më njan aspektin juridik të çështjes. Fillojmë me zërin Kalaja, më pas zoti Burimi. Unë mendoj që taktika që ka zgjedhur zoti Berisha është e duhura, sepse ashtu siç është deklaruar në mënyrë sistematike, ne nuk jemi në betejë me drejtësinë, ne nuk jemi në betejë me reformën në drejtësi, por ne jemi në betejë me këta prokuror dhe gjyqtar të korruptuar, me këta prokuror dhe gjyqtar të cilët nuk zbatojnë ligjin, po zbatojnë urdhrat politik, dhe ndaj tyre ne do bëjmë të gjithë hapat e duhur ligjor, ashtu si u bë dhe dje me qoftë me kallëzimin penal ndaj gjyqtares, po qoftë edhe me përjashtimin e saj nga një proces të cilin dukshëm ajo e ka paragjykuar, duke mbajt një krah që nuk duhet ta mbante. Nga ana tjetër, unë mendoj se zoti Berisha dhe Partia Demokratike ka dhënë prova
se sa herë ka thirrur protesta dhe mitingje, bulevardi është mbushur, është treguar kush është ajo kërkesë që duhet ketë për, për ato që në fakt janë tamam problemet e ditës të popullsisë, po nga ana tjetër unë desha të shtoj diçka në raport me ato që tha Zoti Burimi. As nuk diskutohet që e gjitha kjo është një sulm politik, është një sulm politik për të shfokusuar betejën e opozitës, po nga ana tjetër, unë mendoj se është dhe një tentativ nga ana e pushtetit në përmjet levave të tyre në drejtësi, për të pasyruar në publik se këta janë të gjithë njësoj, të gjithë kanë vjedhur, të gjithë kanë abuzuar, kështu që ne do zbatojmë ato që tha Edi Rama, pra jo vetë majtas, po ne do kalojmë dhe djatas. Drejtësia nuk bëhet me lista, drejtësia nuk bëhet me kra, drejtësia bëhet mi bazë në legislacionit. Kush ka shkelur ligjin duhet shkoj pas hekurave. Nga ana tjetër, unë e shoh shumë shqetësuese mënyra se si është ngrit akuza dhe mënyra se si persekutohet një person i cili ka imunitet deputeti dhe në këtë këndvështrim imagjinoni se çfarë mund të ndodhi me një qytetar të thjesht dhe në fakt ne këtë e kemi unë si avokate, po gjithë kolegët e mi, e kemi të pranishëm çdo ditë. Dhe në këtë këndvështrim, unë mendoj, këtu jam dakord 100% me atë çfarë tha Zoti Burimi, unë mendoj se sot Partia Demokratike duhet të largohet nga i kompleksi që diskutimet për reformën në drejtësi janë sulm ndaj drejtësisë. Jo, Partia Demokratike duhet të ngrihet në një nivel që duhet të propozoj ndryshime në reformën në drejtësi, madje duke rikthyer edhe ata gjyqtarë dhe prokurorë në sistem, të cilët janë shkarkuar vetëm se nuk janë bindur pushtetit, që janë larguar nga sistemi vetëm se kanë zbatuar ligjin. Kështu që unë mendoj se kjo i bën mirë jo vetëm Partisë Demokratike, po kjo i bën mirë të gjithë shtetit ligjor të së drejtës. Këtu fillon zbatimi i kushtetutës, këtu fillon shteti i së drejtës dhe të gjithë të drejtat që garantohen për çdo individ. Burimi? Pastaj për këtë duhet shpresuar që opozita të marrë një shumicë komode në 2025-ën, sepse të ribim një reformë drejtësi duhet të rikalosh ndoshta në ndryshime kushtetuese dhe është gjithaj cikli 2016-ës, po që është nuk është shikoni, mos i meni këto gjëra si të pabrallueshme në perëndimë. Drejtësia ka kaluar gjithmonë për faza reformash. Prendimi ka kaluar përshtu dhe në faza drejtësirash politike, ku në mënyrë fare të qartë pushteti kishte një lloj kontroli, po mendoj për Francën, në Francë i kuvendi SPAK-ut, që quhet PNF, Parquet National Financier, pra Prokuroria Kombëtare Financiare, që merret me krimin e madh, financiar dhe politik, është një krijesë e vonshme. Pra, drejtësia është situash në një evolucion të vazhdueshëm, dhe sa gje ekilibrin e saj, për të qënë sa më neutral, kështu që nuk është turp që 10 vjetë pas i është bërë reformën në drejtësi, pra në 2016, dhe mendoj që pse ka alternancë në 2025, pra 10 vjetë mrapa, të rëshikohet e reformë, dhe për të parë, ku ka qaluar në të 10 vjetë, dhe jam dy gjëra, pra, kjo që sa po u tha nga avokatja që mitingu shkarkoi njerëz që nuk dishin shkarkuar dhe futi në sistem njerëz që nuk dishin futur. Ja parë dytë duhet parë ripar kjo drejtësinë të diçar, në mënyrë se ka funksionuar me privimin nga drejtat themelore ku bëhet fjala për procese mediatike si ky nuk ka kohë proces, por si bëhet mediatike si ky sotmi. Pra dhe njëherë duhet një përpjekje intelektuale, shkencore do thoja, e madhe taneske për të ribërë një hëmë drejtësi. Unë pata rastin, kur ndodhë që në Tiranë para disa muesh, të intervestoja vetë të Zotin Berisha në një mision në kanalin tuaj televizive,
emisionin Qipekës, dhe pyetja që i bëja që më dihte, si thua, buzët, kjo ishte, sa zako ishin duke folur ishte momenti i debateve për Ametën, kësa për ishte larguar, tjera tjera, edhe sigurisht i Berisha në emër të Partisë Demokratike kishte ankset e tjera, që ishte një çoditje, ishte pakuptueshme, dhe i thoja, okej, po nuk jafton të kritikoni, po çfarë propozoni? Dhe ai ishte, nuk ishte kundra kësaj ideje pra që të ribëhet një fond drejtësi dhe të rast ti jepesh për konsultim komisionit të Venecias për të bërë një bilanc të asaj që është bërë deri sot dhe si mund të përmirësohen gjërat. Por për mua është e rëndësishme, duhet të menduar më larg se Berisha, më larg se Rama, më larg se klasë politike. Një drejtësi është diçka që funksionon me bindje veçar. Po është rëndësishme sepse edhe një herë do të kuptojmë që kjo që i ndodhi Maltezit sot ose mund ndodhi Berishës nesër, dhe nesër mund të arrestohet, nëse arrin në për shembull në kuvend, i heqin që shka drejtë të tjera, mund të arrestohet atë. Kjo që ndos të mund të ndos çdo shqiptari, sepse në të rast çdo shqiptar mjafton që ti të bësh një ankesë për një përfshinjen tënd, që njëjtë, okay, do hapet ndaj ti një hetim, nuk duhet të ankohesh sepse fqinjit për shembull ka kthyer shpinë në një thertore, ku diun në një kasapan. Mund t'jene dhe këshu akuza komplet alucinante, fantaziste, edhe me një herë me të akuzë fantaziste, vjetë në hetim, edhe shkon dhe vjetë në arrest në burg. Kjo situatë është të akumë të qytarët, që gjdo kush, mi bazën e kësaj praktike në cilën është zhvën në arrest në burg Maltezi, pa prov, pa gjykim, pa asgjë, kjo mundot gjdo kush. Pra, duhet se zbën një reformë, nuk është më e mundur, edhe duhet marrë dhe ekspertë huaj, bile se në të statë, mund të Venecia, si është e mundur, njëherë në një dhëndë, ku je në statusin nën akus, në hetim, pra, joj si pandehur, të shkojnë dhe të fusin në burg, të vinë të marrin, që të arrestojnë, atë natë më kështë e vasë gruan, asë fmijet, asë të meshme, dhe të mendonin. Nuk është se është e papar, po, për një kriminal mundos, ti ende s'ke provuar as fillimin e gjysmës së provës që bëhet fjala për një kriminal. Dhe është shumë e rëndësishme dhe mos të publiku dhe një ai publik që është anti Partisë Demokratike, anti Berishës dhe Shtromale, pse në Francë, në Perëndim, këto ke njerëz, në Amerikë njerëz pro Trump dhe anti Biden, ke gjithçka, por nuk duhet edhe një herë, duhet të respektojnë opsionet këto sentimente bazike të popullatës, për të toleruar akte të shtetit të së padrejtës. Absolutisht një qartë. Me gjithë, një lajm dje është përhapur në fakt në task force të Sonila Meqos dhe ende nuk është vënë re. Gazetarja Anduena Labani tha se si pas burimeve të sajt, të pakte në fundin e javës kaluar dhe në këtë javë, Britania dhe sigurisht departamenti përgjegjës për këtë ministeria sa e jashme kishin deklaruar dhe kishin ndërmarrë masa konkrete për të revokuar përcaktimin, dezignimin non grata për Sali Berishën. Çfarë lloj zhvillimi është ky? Sigurisht në këtë turbullir në momentet edhe mund të lihet në një moment të çfarë lloj zhvillimi do të ishte dhe është ky? Duke marrë të mirë qen burimet e kolegës Labani. Zoti Burimi, më pas zona Kalaja. Shikoni, kam gjithmonë macën në mëngjes që më shqetëson, kështu që nuk e dëgjova. Ti ke macën, Kalaja ka qenë, ne kemi regjin, po nuk ka lidhje. Kam dhe macë dhe qenë. Qartë, a i rikthemi. Për të njëjtën arsye, në fakt edhe dje. Për të njëjtën arsye edhe dje kaloi pa u vënë re ky lajmi për arsye krejt futile. Edhe një herë, Anduena Labani dje tha se Anglia ishte gati për të revokuar përcaktimin non grata për Sali Berishën. Çfarë lloj zhvillimi është ky? Çfarë do të cilte në këto momente për Sali Berishën? Dhe sigurisht një hamendësim Burimi dhe Kalaj nëse ndikon kjo çështje apo jo. O, dishe e zakonshme. Sigurisht ndikon, sepse edhe një në Shqipëri sot nuk kemi më. Dhe një të kuptoni që me të që po ndodhë në Shqipëri, nuk kemi në kuadrë një procedure normale penale. Jemi thjesht në kuadrë një show. Pra njëse show, në që se shqiptarët mashtrojnë me show, atë nëse, Britania e Madhe, nëse thonë juve, e tërheq në ngratë, dhe kjo sigurisht, është shumë rëndësishme, sepse pikërisht, ata që ushqeshin me show sot, të ushqehen prapë me show nesër, për të reguar që nuk ka kuptim të gjë. Në ngrata
edhe sot e kinesit nuk ka kuptim se nuk është edhe Nongata është fituar spaku sot është në vazhdimin në Nongatës kuptimin në vazhdimin diçka je jo jo legale duhet të them diçka atë natë kur isha direkt në një tjetër televizion në Shqipëri natën kur u ditën e shtundarës pra kur rrestua Maltezi në aeroport dhe ka para zdosja zgjesha vërtet live ishim në një emision live edhe më mem në pyetje se çfarë mendoja kush kur mëse ato as kishin imazhe të. Dhe gjë e parë që bëra, si koment e bëra në emër të shtetit së drejtës. E tha, shikosh, nga diçka e keqe sepse sigurisht të marrësh vesh një lajm të tillë, një arrestim të shumë dagët, s'm dukesh normale, edhe tu në prendim sa që ke diçka që bëhet shtunave, gjithmonë dihet që kenere kur bëhet një akt gjyqësor ndaj sferës tash politike të weekendit është di fare mirë që ti e bën për të krijuar një lloj show, po s'ka rëndsi. Thash që nga kjo e keqe ka diçka të mirë sepse më në fund po hym në një lloj normaliteti. Më në fund ky emër i Berishës po i shkulet Amerikës, po i shkulet në gabës dhe po vjen në nivele drejtësi shqiptare. Edhe nuk çfarë pardosin në atë moment. Kështu që të koment kam e tani, nëse britanikët e heqin në tërë Nongata, është një thjesht një këthim në normalitet. Nongata nuk duhet të ekzistoj, nuk duhet të ekzistoj në sistemin e drejtësisë së një vendi demokratik. Amerikanët mund të abejnë vendin e tyre, britanikët po ashtu, do me thënë që s'kan qef të, që Flavio të shkoj të bëj shopping në Londër, ose të bëj një mace në... Unë preferoj italien, po inshallah nuk kam bën italien në ngrata. Po, është e drejtyre. Por që të vinë pastaj, ju thonë që jo vetëm që Flavio mos bëj të bëj shopping në Londër apo në New York, po zuan po ashtu që dhe Flavio të punoj si gazetar në Shqipëri. Se këtë bën e vrishën ato. Të bëj yrikim. Amerika vetëm që sumi ashtu atë thoshe ke muaj nuk vjen, okay, dhe të Amerikës. Po ai vjen në Shqipëri, mos edhe Shqipëria mos bëj politik. Mos të bëj politik. Dhe kjo është e papranueshme në konceptin e shtetit së drejtës, çpun ka një ekzekutiv i huaj, qoftë që jemi pa prova pa diçka të thot kush do bëj politikë, kush do bëj politikë. Dhe kjo është tepër e rëndësishme nëse britanikët, një vend europian, një vend që e ka njohur demokracinë shumë më herët se sa 20 shekuj më herët se Amerika, të dëshmojnë që shteti i drejtës nuk do ta njohë në Nongata. Ky do të qenë një jetë vetëm për ato vende kur nuk ka drejtësi, Kinë, Iran, Afganistan, Korea e Veriut, Rusi, po për këto vende, Nongata amerikane apo Nongata britanike ka rëndësi, sepse ju tregon këtyre vendeve që juve nuk doni ti shikoni ata funksionarë të korruptuar, zhvillim të korruptuar të s'ka drejtësi, po të vëni që ke neve, nuk ju njohim i shtetit së drejtës. Po të bësh Nongata, Berishën, nga Shqipëria, ku këta vetë britanikë, këta vetë amerikanë, konsiderojnë se ka një shtetë të vetës, është një ofendim, një kërë, një poshtërim, jo vetëm për ata që për Nongata, për vetë drejtësi shqiptare. Ja, kuptoj, Kalaja, kjo Britania që të rejshë Nongratën? Unë e shikoj në dy anë. Së pari, nëse ju kujtohet, besoj se po, gjatë verës, Zoti Berisha parashtroi gjithë në përmjet një libri, parashtroi gjithë shkeljet që ishin bërë, me fakte dhe me prova, për lidur me shpalli non grata nga ana e Britanisë madhe. Tani publiku mund të ngrejë edhe pyetjet që pse këtë gjë Zoti Berisha nuk e ka bërë për non gratan e shpallu nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, por ashtu siç jemi vënë në dieni të gjithë lëvizjeve që ka bërë Zoti Berisha përveç gjyqit që ka filluar në Francë ndaj Zotit Blinken,
Shtetet e Bashkuara të Amerikës në mënyrë sistematike, jo vetëm ndaj Zotit Berisha, po ndaj edhe kongresmenve amerikan, kanë refuzuar të paraqesin fakte dhe prova për dizenjimin e Berishës. Ndërkohë, nga e kundërta, Britania e Madhe ka pranuar që të jetë në komunikim në lidhje me këtë pikë dhe në momentet edhe unë kam këtë informacion, në momentet që Britania e Madhe e ka parë që ka bërë një gafë në lidhje me këtë dizenjim pasi nuk ka prova dhe fakte, pasi si pas gjithë historisë që ne kemi evidentuar shpallit në ngrada të paktën të këtyre dy shteteve të mëdha, njerëzit që shpallen në ngrada janë njerëz që të paktën ka një vendim të formës prerë për një krim të rëndë. Kështu që unë nga një anë e shikoj si një përpjekje të spakut të gjykatës së posaçme në urdhrat politik për t'i thënë Britanisë Madhe, prisni se Zoti Berisha nuk është aq i pastër sa ju a ka parashtruar juve, nga ana tjetër, unë fakt e mendoj edhe si një veprim të mirë, pa dashje, për t'i thënë Britanisë Madhe, ja çfarë i bëhet Sali Berishës në Shqipëri, ja çfarë i bëhet opozitës në Shqipëri, ku edhe me imunitet shkelet kushtetuta me dy këmbë. Zotë Burimi, me qënë se jemi tek në ngratat, si e komentoni faktin që ambasada amerikane nuk e reaguar në asnjë formë lidhur me këtë çështje? Do e thjeshtë, do e përgjigjem, po të zgjas pak mendimin në sa që sa u tha. Mund të kjo një version, pra që Spaku veproi me energji të rritfishuar kundra Berishës, pikërisht për t'i dhënë mundësi Britanisë së Madhe që mos ta hedh këtë hap dhe të heqë në ngratën për t'reguar që ai është vërtet i fajtor. Unë besoj më shumë këtë teoria tjetër. Pa të asistuar pikërisht isha në Tiranë në atë moment kur bëra intervistën ke juve me Berishën, asistova po ashtu tek një konferencë e Berisha në lidhje me në ngratë të Britanisë Madhe, dhe aty pash, do me thënë që Berisha pas ka marrë avokat në Britanisë Madhe, me këtë avokatër në atje, në Londër, me pyetje shumë të detajuara, e vinin ministrin e jashtëm britanike në një situatë jo komode përse përket motiveve të në ngratës. Pra, ka përshtypje që se Britania e Madhe, pra ekzekutivi, dhe një, kur themi një shtet nuk është shteti, është ose ekzekutivi ose drejtësia. Pra kur ekzekutivi britanik bën të hap mbrapa, e bën për mendimin tim pikërisht nën presionin e funksionimit të shtetit së drejtës në Britaninë e Madhe. Kaq asim më tepër. Ky është mendim dhe shohim sepse mbas edhe thashë them heqja e ngatës. Për të ardhur ke amerikanët. Shikoni, jo vetëm që si, nuk jam dakord që s'kan reaguar, ëh. E patë në atë moment, zënja Yuri Kim në afronte fotografia nga Washingtoni, apo jo? Po. Dhe me zotin Elio Veliaj dhe me ministren, me Elizën, apo jo? Po. Unë e marrë të si një lojë reagimi, do shumë? E nuk marrë si një lojë reagimi, kuku, dhe një fingish kuku, do më, ja ku jam, mos, si ju ka marruar, mos marroni, base e mund brapa. Edhe është një zonjë Yuri Kim që asnjëse ka fshehur armiqsinë e saj nga Zoti Berisha. Sot ka një post që vazhdon ende ta mbajnë lidhje të mbushtë me sektorin e Ballkanit Perëndimor, pra dhe me Shqipërinë. Po ashtu dihet që Zoti Arben Kraja ka udhëtuar shpesh në Britaninë e Madhe. Po ashtu Spaku dhe para pak ditësh mori një vizitë të rëndësishme nga ambasadori nga kurrë punës akoma s'ka ambasador në Tiranë. Kështu që nga njëherë me ata që kam në përstudio që polemikoj kur them që është Spaku është i kapur, më thonë që kjo është konsiderat e gabuar, themi jo, Spaku është i kapur, sepse është efektivisht i kapur, kuptimin, në kuptimin si thua është gramatikal të fjallës, është i kapur nga Amerikanët. Ata thonë që jemi ne që kemi bërë drejtsinë Shqipëri, shkojnë sa herë duan takohen me Spaku, që ne kemi perëndim edhe në Londrën e demokracisë, apo Parisë e demokracisë, është i pamëgjinueshme që një ambasador, një ekzekutiv, ambasadori është shprej ekzekutivit të një shteti. Një ekzekutiv takohet shumë me prokurorin pas një lloj kompleksi. Pra, shëbat nuk kanë asnjë lloj kompleksi në Shqipëri. Në emër të aleancës me Shqipërinë, ata thonë që gjithçka që bëjnë amerikanët
është në interesin e Shqipërisë. Dhe unë këtu kam kritika, sepse amerikanët po ashtu nuk kanë asnjë kritikë ndaj Katarit, nga Emirateve, ndaj Arabisë Saudite. Asnjë kritikë, pse, sepse janë me naftë, janë me një rëndësi kapitale ndosjen në kritikën e lidhjeve mesme, por do të thotë që megjithëse amerikanët nuk kanë asnjë kritikë ndaj teorisë së vendeve, që në të vende nuk ka opozitë, nuk ka demokraci. Absolutisht. Amerikanët kanë një nocion se thuash një nocion real politike dhe jo një nocion për mendimin tim, filozofie politike. Të shëndet së drejtës. Për ta, rreth parë është real politika. Nëse real politika pas e shoqërohet edhe me një shëndet të drejtë demokratik, dhe mirë akoma, por nuk është ky pushti kryesor, pushti kryesor është real politika. Kalaja? Nëse është e vërtet që gjitha veprimet e SPAK-ut së fundmi janë bërë me ndikimin e ambasadës amerikane apo të vijës politike që sot ndjek Dashi, kjo në fakt është një lajm edhe më i keq se nëse dy prokurorë të SPAK-ut apo gjyqtarja e gjykatës posaçme kanë marrë urdhër nga Edi Rama. Unë personalisht kështu e shoh, madje kam qenë nga të parat në mënyrë sistematike, kam denoncuar dhe e kam konsideruar si një vepër penale shkuarjen e zonjës Kim në SPAK, sepse është kundër jo vetëm parashikimeve kushtetuese, është dhe kundër dhe parashikimeve të konventës së Vienës, për cilën shteti shqiptar e ka pranuar dhe e ka ratifikuar. Neni 41 dhe 42 e konventës Vienës përcakton qartazi pozicionin e një ambasadori si përfaqësues i vendit që përfaqëson, po absolutisht nuk lejon që një ambasador në mënyrë vijuese, sistematike, të shkojë në SPAK, të shkojë në gjykatën e posaçme, të pozojë me gjyqtarët e gjykatës lartë, edhe shumë skena të tilla, ndërkohë që ne jemi dëshmitarë, siç e tha Zoti Burimi, nga Amerika na pozonte me Zotin Veliaj dhe zonjën Spiropali, të cilët janë aktualisht me dosje shumë voluminoze në SPAK, po nga ana tjetër ne kemi parë se si zonja Kim tek pozonte me ish zëvendës kryeministrin Arben Ametaj, thonte që qeveria shqiptare po bën hapa serioz në luftën kundër korrupsionit. Pra, ironi më të madhe, fshikullim më të madh që mund t'i bëj shqiptarve me këto thënje nga njerëz të cilët jo vetëm janë të korruptuar në sytë të publikut, po janë të korruptuar dhe me atë çfarë me produktin që paraqesin përpara publikut. Prandaj unë vazhdoj ta them që nëse kjo është e vërtet, kjo është edhe më e keqe, jo vetëm për sistemin gjyqësor, po dhe për vetë reformën në drejtësi, e cila, ashtu si që thash më para, edhe për këto arsye duhet të reformohet për të patur një pavarësi të plot midis gjyqësorit, gjithë pushteteve që ka Republika e Shqipërisë, po sidomos për të patur një distancë të pastër higjienike ndaj ambasadorëve, sepse këta ambasador me fakte dhe me prova kanë dalë si njerëz që jo vetëm i kanë shërbyer këtij pushteti të korruptuar, po që edhe me afera të ndryshme. Unë po ju marr vetëm një rast. Ju e dini që në 30 qershor të vitit 2021 ne kemi denoncuar vajtjen jashtë syve të publikut, pa e bërë publike protokollin e takimit të ish ambasadorit të kohës Soreka me kryetaren e gjykatës kushtetuese Vitore Tusha. Për këtë rast, ne madje kemi referuar dhe kallëzim penal në SPAK dhe sot dosja është në gjykatën e lartë. Sepse, përveç se Zoti Soreka ka shkuar ditën e gjykimit të teatrit kombëtar dhe është takuar me kryetaren e gjykatës kushtetuese, por ishte një takim që ndryshe që këto na bëjnë ato vizitat edhe kur shkojnë ke fusha e Shalqirit, edhe kur han qofte në Korç, edhe kur pin birra tek Pedonalia, një takim kaq i rëndësishëm gjoja për reformën në drejtësi, ishte lënë pa protokoll, pa u bë publike në sytë e publikut dhe aq më tepër
që Zoti Soreka kishte hyrë dhe kishte dalë nga dera pasme e gjykatës kushtetuese. Tani çfarë ndodh? Ndodh që pasi largohet Zoti Soreka me shumë problematika në Republikën e Shqipërisë, rikthehet sikur e gjithë Komisioni Europian mos të ketë mundësi për të gjetur një ambasador me integritet moral, me integritet profesional dhe për të na treguar neve shqiptarve se si duhet të sillemi ne për të shkuar në Amerikë. Fatkesisht, ambasadorët vinë në Shqipëri dhe bëhen më shqiptar se vetë qeveritarët që udhëheqin Shqipërinë. Kështu që në këtë këndvështrim, unë mendoj se jo vetëm reforma në drejtësi duhet ketë një qasje të pastër ndaj ndikimit dhe veprimit të ambasadorve, po unë mendoj se reforma në drejtësi duhet bërë totalisht që gjykata, prokuroria t'jenë realisht të pavarura. Dhe një moment fundi do doja shumë ta paraqisja për para jush, ju e mbani mend ndikimin shumë të madh që pati zonja Kim në zgjedhjen e Altin Dumanit. Dhe për mua, këtu fillon dhe mbaron i gjithë ky diskutim. Le të jetë ky mbarimi i diskutimit, zoti Shërimi. Po, mund të shoh diçka më të parë? Me kënaqësi. Do të besoja sinqerisht tek sinqeriteti i ekzekutivit amerikan, sepse flasim për ekzekutiv dhe jo për SBA, nuk do të gatuar SBA me këtë ekzekutiv, të administrat Biden. Do të besoja ke sinqeriteti i ekzekutivit amerikan. Ditën kur zonja Yuri Kim apo kushdo tjetër nga ekzekutivi amerikan ti bënte thirrje drejt shqiptare që në emër të shtetit së drejtës, në emër demokracisë, të hetojnë edhe për Meg Gonigal. Atë po do besoj amerikanëve. Le të jetë kjo një ftesë cilësore, Kalaja, Burimi, faleminderit. Ju falenderojmë një ditë të mbarë. Faleminderit juve për ftesën. Faleminderit.